Kontrolli i lartë i shtetit ka nisur të auditoj financat e bashkive në vend. Së fundi ka përfunduar inspektimet në dy prityre në ato të Lezhës dhe Lushnjës, të cilat sipas analizës janë një situatë rrezikshme borxhesh. Kjo situatë i çon ata drejt falimentimit, por për të mos arritur në këtë pikë kanë një shans të dytë. KLSH ka rekomanduar që të ngrihen grupe pune dhe të hartohen plane për zgjidhje. Në bashkinë Lezhë, KLSH ka konstatuar se nuk janë analizuar detyrimet ndaj të tretëve dhe nuk janë marrë masa për shlyerjen me përparësi të detyrimeve të prapambetura që kanë tendencë të rriten. Në fund të vitit 2017 janë rreth 680 mijë lekë detyrime ndaj të tretëve dhe ato janë rritur nga 2015-a me 52%. Nga situata rënd financiare mund të shpëtojnë vetëm nëse në buxhetin vjetor 2019 do të planifikojnë fonde për mbulimin e detyrimeve ndaj të tretëve me qëllim përmirësimin e performancës në planifikim. E njëjta situatë paraqitet në bashkinë e Lushnjës, ku detyrimet ndaj të tretëve për furnizimin me mallra dhe shërbime kapin vlera qindra milionshe dhe mbi të gjitha janë detyrime që nisin nga një dekadë më parë. Në raportin e KLSH-s citohet se nëse këto dy bashki nuk dalin nga kjo gjendje, ata herë ato mund të hyjnë në situatën e paftësisë paguese deri në rrogat e punonjësve.